candidato për kryetar të komunës Moslimare, të zotin Erzat Beka. Të nderuar pjesëmarrës të sallës madhështore, të dashur bashkëqytetar të Mish Lugar, me ligjin për ndarjen territoriale, e bashkoj shtrëngën tonë, vendin për cilin, shtërgjyshëri tanë, gjyshëri tanë, prindëri tanë, kanë dhënë mund, djes dhe gjatë. Pikrish për shtrëngë, ne sot e kemi për ndërë dhe për gjithësi, ta ndërtojmë, ta ruajmë, dhe ta trashëgojmë brez pas brez i shtrëngën tonë të shtrejtë. Për këtë operacija e një. Shtrëngën e duo, të bukur, në ambient të pastër, me familje të shëndosh, me kulturë të pastër, me arsim cilësor, me turizëm dinjitos, me shëndetësi bashkohore, me rinitë mrekullueshme, dhe unë besoj që ne studentët këtë vizion, këto energji për të ardhmen tonë europiane, i kemi cilësi dhe kërkyt, dhe unë besoj që ky vizion, me përkushtimin tonë, me moralin tonë, me përgatitjen tonë profesionale, do bëhet realitet, ju me votën tuaj do kushtesni vizionin e ri. Vendbanimi im, komuna jonë Struga, e meriton të jetë dinjitoze. Ashtu si jetoni edhe ju, nga unë jam i bindur, që ju vlezër dhe motra Strugane, bashkë me mua, me përgatitjen tuaj profesionale, me dijen tuaj dhe me kapitalin tuaj, çdo herë do të jemi në sfida të reja, në interes të familjeve tona, në interes të fëmijëve tona. Dhe unë besoj që me këtë vizion, me bashkimin demokratik për integrim, me programin tonë, ne do të jemi fitimtarë në 24 mars. Të dashur kolegë, programi politik i bashkimit demokratik për integrim ka një vizion të qartë për detyrat dhe masat të cilët duhen që me vërtet ne Strugën ta bëjmë një Strugë të re, ta bëjmë një qytet evropian. Dhe unë besoj që ky program ynë është shumë i thellët. Ky program ynë është realizueshëm. Dhe në themelin e këtij programi është qytetari, janë familjet tona, është interesi i fëmijëve të nipërve tanë. Bashkërisht ky program do të realizojmë. Programi Bashkimit Demokratik për Integrim, padyshim, me vlerat, me moralin, me përgatitjen profesionale të ekipit tim, dhe padyshim, me kulturën qytetare dhe politike që ka Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila nuk njeh përmendësi, arrogancën, ruletjen apo shallatanizmin, dhe padyshim, me mbështetjen tuaj të veçantë, me votën tuaj që 24 mars do të ikni për programin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Për mua dhe ekipin tim, ne do dalim të qytetarët dhe do ndërtojmë të ardhmen e Strugës së re.